Ashtë i vlefshëm abdesi që niset pa bismila. Abdesi që niset pa bismila është i vlefshëm, po njëri ju që e nis abdesin ti pa bismila është njëri për dy njerëzve. Ai që e nis abdesin pa bismila i vetëdijshëm se çfarë po bën e lën qëllimisht, dhe ai që harron. Ai që harron, s'ka se dhe problemi për të se harresa, se ka pas edhe tefteri harresën. Qëfse e lënë qëllimisht, ka një hadith që thot, la u duë, li me lëmë jithë kërë ismë Allahi Alej. Ska abdes për një jum që e merë abdesin pa përmen e mërën e Zotit, ose nuk është i sakt abdesi nëse njës pa e mërën e Zotit, ose nuk është i vlefshëm abdesi pa unis me e mërën e Allahu Gjellë Gjellalu. Hadithi është i dobët. Hadithi ka 19 transmitime dhe të gjitha e në dobëta. Mirë, po ka një regull në shkencën e hadithologjisë që thotë, kur numri i hadithëve është i madh dhe dobësia e hadithit është e thjeshtë, sepse edhe dobësia e hadithit është disa llojesh, ka dobësi të thjeshtë, ka dobësi të përbërë. Kur dobësia e hadithit është e thjeshtë dhe rrugët e transmetimit janë të shumta, hadithi ngrihet nga i dobët në hasen, nga i papanushëm në i panushëm. Edhe kanë thënë që ky hadith është i gradës hasen. Kështu që hadithi punohet me të. Tani pyetja lind, kur thotë pejgamberi selam, s'vlen abdesi po nuk u përmend emri Allahut, ose s'ka abdes pa u përmend emri Allahut, apo nuk është i sakt abdesi pa u përmend emri Allahut. Tani çfarë ka për qëllim thon komentatorët tani? Ato që e marrin hadithin, thon hadithi është në rregull. Çfarë qëllimi ka? Kan thënë nuk ka abdes të plotë. Pra nuk është abdesi i plotësuar. Që do më thonë, nëse e lën njëri ju qëllimisht, abdesi ti është i sakt, po kjo është gjunafqarë, sepse kalon diçka që duhet të bënte faktikisht. Duhet të bënte faktikisht. Kështu që abdesi është i sakt, por se është diçka që duhet bërë. Pra është ajo që themi ne, është sunet, apo është vajib, apo është kusht. Asnjë prej dietarëve të islamit nuk ka thënë që bismillah në abdes është kusht. Asnjë. Iku. Që do më thonë abdesi është i sakt. Tani është vajib apo është sunet? Të gjithë dietarët, shumica flas, kanë thonë që është sunet. Ka mbet një grup i vogël që thotë është vajib detyrë. Kur thua është vajib, do më thonë po nuk u bë. Është i vlefshëm adhurimi? Është i vlefshëm. Po të thëshim kusht, pa u bërë s'quat adhurimi. Po të thëshim shtyllë, pa u bërë s'quat adhurimi. Kur thua vajib, po u bë, jenë regull, s'ke gjuna, jenë regull me Zotin, ke bë urdhnin. Po s'u bë, adhurimi është i regull, mirë po ti ngarkohesh me gjuna. Nëse e ke lënë me vetë dije, nëse e ke lënë me vetë dije. Kështu është gjykimi për bismillah në abdes. Pra abdesit duhet thonë bismillahja, sepse shumica e dietarëve thonë është sunet. Duhet thënë sepse ka një hadith i cili thotë s'ka abdes të sakt ose të plot, më mirë themi, pa u përmend emri i Zotit në fillimin e tij. Kështu që kush e lën me vetë dije ka thyer urdhrin, po abdesi i tij është i sakt, abdesi i tij është i sakt.